Kryeministri, ministri, kjo është një nga veprat që ne kemi bërë këtu para 2 vjetë në gjysëm, në bashkëpunim e forcat e ushtrisë, që bashkizet bordi kulimit, që pjesë e parë ka qenë ngritja e gjithë kësaj azilaturës, nga 1 metër dhe vëndet deri në 1 metër e gjysë lartësi. Më shumë se qishtë? Më shumë se qishtë, nga niveli ku ishte. Një nga shkaqet e përmbytjes së fshatrave poshtë të terasit dhe deri në Darzez, ku ujë rinte mbi 5 me ditë, ka qenë pikërisht kjo pjesa këtu, sepse Vjosa ka përdinte këta azilaturë, futej tek dega e Martinës. Kjo është një degë kanalit Vjosë Levan Fjek. Dhe kjo është e pastruar në kompleks. Po, është pastruar, është bërë me beton, me gjitha, edhe kjo ka qenë një fëmer. Dhe në përmjet kësaj shkonte ujë deri në Darzez që përmbyllte gjithë tokat atje. Tash me gjithë këto punime që u bën këtu, dhe dje faktikisht edhe pse Vjosa ka dalë në këtë pjesë këtu, sepse këtë ka pjesën e vet normalisht, sa herë që shruhet, nuk arriti që të ka përdinte për shkak të ngritjes së kuotës së kësaj agjinature. Përveç punimeve që kemi bërë këtu, janë pastruar edhe gjitha kanalet e para, të dyta, të treta dhe kolektorët ku e sot. Dhe kuruar nga kolektori Klosës që është atje poshtë. Në që arë në gërë një parë gjitha për mbytjet. Shefin krasim nga vitet të mpashme nga Dale Lumi Gjosh, si vjetë ka qenë një avantaj për shkak të investime që janë bërë në njësim administrative shrafu, ngritja e gjenaturës ishte shumë pozitive, ka shmangur rreth 80% të përmbytjeve, i cila rrezikon dhe jo vetëm tokat bujqësore, por dhe një pjesë banorëve të fshatit Qervene. Gjithsesi, uji pati ngritje nga dalja e shtatit Gjosës, kjo e gjenaturë solli si pengesë të ujrave, të shtrirjen e ujrave nuk të zonë. Dhe po të shikojmë dhe të në profesore... Ka krasim fare të... Faktikisht kjo është gjendje normale në këtë llatar fillu. Natyrisht që ishin këto dy ditë. Domethënë natyrisht që ishin këto dy ditë, ne do kishim po, do ishte jetën po Darzezën do kishim në ujë sot. E sa viteve më parë? Po, të 3 viteve më parë. Ishte po kështu që 3 viteve më parë. Do të thënë ka 3 vjet që Vjosa doli 2 herë brenda vitit, ka dalë në 30 vendor, ka dalë edhe në fund shkurtit para 3 vitesh. Në kemi 3 vjetë që këtu po thuaqë se kemi një situatë të stabilizuar. Po dhe kjo ka qenë një volum shumë i madhë punë, se është rreth 3 km kjo arginaturë dhe janë mbi 90.000 metrë kub material që janë ezë në gjithë të pjesën që është ngritur. Sot, në tjetër kushte, në gjendjen 28 reshqesh, ne s'kemi asnjë banes të prekur. Jo, atë të Jo, një mirë s'bëhet fjalë, po me këtë situatë shkonin edhe mbyteshin në tërë shpit në Darzez, pa mirë, e di unë të s'bëhet fjalë. Po këto s'bëhet fjalë, nuk të ishin gjitha kishina. Gjitha, ferra si një që ka që një të merë, komplet, vend në ferra sot, ferra si është i fatë, edhe këtë kanali që dojë. Ka rishë, gjithë kanali va ditë, dhe të për dojë të nësi që dojë. Po, unë mbaj mëndë që në këtë zonë, më të zabonë, më të një të në duku andej, edhe këtu ishte gjithshka në nuj. Po, gjithshka në nuj. Ato shpit atje, rinjën ka, ata rinjën ka dytë ata. Ata ditë gjithë hypeshin nga dytë se këtu ishte pishin. Makina, gjëja gjallë, katastrofë. Pishin edhe një shpi këtu për para me zi kemi gjithë me varë, të fatë natë. Ka qenë një smerë. Po, që për pak të mbytë, po. Në avë e varkë e kjo e marë. Në të thëmë, ku në ecim dë ndronin varkë. Po, po, po. Në këtë njerë në njerë, la. Hajde, si dukesh. Si dukesh. Mirë, po, shpëtom dra. Po, në shpëtuam se punuam... Punuam, po, po, ka punuar, po, në që bashkë ka punuar halal. Halal dhe me zotë. Shpëtuam se bëmë në këtuam. Punoj dhe shpëtuam se... Që e me zhërë të shpëtuam. Shpëtuam. Mbaj mund për e 3 vjetës po, këtu po, ishen ka dyti. Po, po, ka dyti. Rien ka dyti, shikoje oqeani. Këti e vetë nga e që që është të në zonën, momentalisht në rëzik për e qëtë në segmentin e gafajt, të përmëndua. Kemi daljen, kemi dalje të dhërë. Kërë është projekti gati, e ka dhërë projekti në borit, dhe bëhet një...
nga këto panelet mbrojtëse që bëhen në Vjosë. Besoj që vitin e tretë tani 25 vjet këtu su bë zgjë në shteti. Asnjë është vërtet. Asnjë gjë su bë nga shteti, edhe çfarë ju ndërtonit e prodhoni ditën, vinte natën Vjosa dhe ju thoshte hajde edhe njërë nga e para. Tani ka pas zona lulështrirje dhe ka akoma pjesë papieri për të përmbyllur, por pikat kritike janë kapur. Edhe faktikisht sot ne problemin e kemi në Obot lart, ku është shumë në nivelin e mundshëm për ta përballuar çdo fryrje të liçenit. Dhe në pjesë të tjera problemet e djeshme në zonën Shkodër-Lezhë, faktikisht sot duket që ka funksionuar gjithë sistemi i kanalizimeve sepse uji është rregull, se këtu është si puna e lavamanit, kur i fut super presion ai mbushet. Moment puna është në momentin që mbyll rubinetin, rri ashtu apo ikën, dhe edhe kjo punë rreshtë e kështu është, po ajo që ka rëndësi është që në anën e Vjosës, që është një lumi i egër që ne e konsiderojmë pasuri natyrore, që kemi ndaluar gjithë zhvillime me hidrocentrale e tjere tjere, sfida është e lumi egr të delë të bën hatan. Kështu që lavdi Zotit, për momentin jemi regull. Ta shi në qose bëhet një apokalips edhe ndodhë. Se ju ndodhë mes Parisit, ju ndodhë mes Gjermanisit, ju ndodhë mes të Ungarisit, mes të Londrës. Por, për momentin... Kje ishte një provë. Ishte provë e madhe, ishte provë e madhe. Ishte një provë. Anë zhjimë, u pafshim.